Ndarja nga jeta të shtunën një 22 janarit e ish lojtari të Lokomotivës dhe trajnerit e ekipeve të moshave të Teutës, Sokol Juseni, ka qenë një lajm i trish për basketbollin dursak dhe jo vetëm. Talenti i tij në këtë sport të lojrave me dorë spikati që herët, që në rini ai u shndrua në titullar të Lokomotivës, shënuesi sakt nga distanca që dinte jo vetëm të shënonte, por mbi të gjitha të organizonte, duke i dhuruar skuadrës fitore të njëpasnjëshme dhe duke pasur edhe mbështetjen e tifozërisë dursake që ndiqte në çdo takim skuadrën e zemrës. Kontributi i tij zë një vend të veçantë në historikun e basketbollit, fillimisht si lojtari i Lokomotivës dhe më pas nga viti 1993 në vazhdim si trajner. Drejtuesi i ekipeve të moshave të Teutës dha ndihmën e tij në vijimësinë e basketbollit dursak. Shoqata Teuta Basket dhe televizioni Adrianet i shprehin ngushëllimet e sinqerta familjarëve dhe të afërmve për humbjen e njeriu të tyre të dashur, Sokol Juseni, i cili jetën e lidhi ngushtë me sportin si lojtar dhe trajner, duke qenë një përfaqësues i suksesshëm i basketbollit dursak ndër vite.